Historiografia osmanofobe merr një goditje të fortë për përfundimin të nxjerrë nga ky ideolog asa kohe. Ashtu si që lexojmë, po në faqin e 110 të botimit, se Shqipëria nuk mund të vazhdonte të jetonte vetëm në një zotnim që e nderonte ekzistencën, zakonet dhe komisinë e saj, dhe se gjera të herë kishte qenë perandoria osmane që kishte përmbushur të gjitha këto kondita. Botimet më të fundit të Fondacionit Alsar, dy vepra të Abetarit Pashkovasa, kanë mbledhur në Tiranë figurat e njohura të fushës akademike pikërisht për promovimin e veprave e vërteta mbi Shqipërinë dhe shqiptarët dhe skicë historike mbi malin e zi sipas traditave gojore shqiptare. Të pranishmit e shumë në aktivitetin promovues dëgjuan fillimisht fjalën e kryetarit të Fondacionit Alsar, Mehdi Gura. Fjala e tij u përqendrua te figura Pashkovasës dhe të elemente spikatura të ideve të ti në këto dy vepra. A i falenderoj studiusin dhe albanologun gjerman Mikael Schmidt-Necke për dhënjën e kopjes e fotokopjuar të vepres skicë historike mbi malin e zi si pas traditëve gojore shqiptare, si dhe përkësysin e saj nga plëngjishtja profesor doktor Seit Mansakun. Si pas e gurës, një karakteristike veçande kësaj vepre është se ajo me porositë Sultan Abdulhamidit e dytë u përkësyja në osmanisht. Tjetër e veçantë në lidhje me këtë vepër që duhet theksuar është se ajo u përkthye në osmanisht me porositë të posaçme të Sultan Abdulhamidit të dytë. Për më tepër, fondacioni jon e zotëron tekstin e kësaj vepre të përkthyer në osmanisht. Ideolog dhe veprimtari i rilindjes kombëtare shqiptare do të nënvizonte zotri Gura, Pashkovasa na ndihmon të mos e kujtojmë historinë si bardhëzi. Historia nuk është bardhëzi. Pashkovasa në ndimon të mos e kuptojmë si të tjilë. Historiografia osmanofobe merë një goditje të fort për i përfundimit të nxjerrë nga ky ideolog asa kohe. Ashtu si që lexojmë, po në faqin e 110 të botimit se Shqipëria nuk mund të vazhdonte të jetonte vetëm në një zotnim që e nderonte ekzistencën, zakonet dhe komisinë e saj, dhe se gjera të herë kishte qenë perandoria osmane që kishte përmbushur të gjitha këto kondita. Mikpritësi në këtë promovim undale dhe të vepra tjetër, skicë historike mbi malin e zi si pas traditëve gojore shqiptare, për të cilën tha se ajo rrëfen si për malazezet dhe për shqiptarët fshinj me ta. Dy veprat na ndihmojnë ta njohim më mirë figurën e Pashkovasës, ata na ndihmojnë po ashtu t'i mësojmë ca të vërteta e ne i pashin ditur t'i rifreskojmë në mendje tona. Theksoj në fond kryetari Fondacionit Alsar. I ftuar në promovim ishte studiusi dhe albanologu gjerman në Mikael Schmidt-Necke, mbajtis i një komtese mjaft interesante, disa mendime për receptimin e shkrimeve të Pashkovasës. Me një shqipe te për të kuptushme miku i veçan kumtoj për atë qka a je quyti manifest të Pashkovasës, veprën e vërteta mbi Shqipërinë dhe shqiptarët, për të cilën dha me holësi të botimeve në gjuhë tjera perëndimore. Në fjalën e tij përmendi edhe censurimin që u është bërë paragrafeve të veçantë të këtij libri në botimin e parë të viteve 90 të shekullit të shkuar. Shkrimi më i njohur dhe ndoshta më i rëndësishëm i tij është Manifesti e vërteta mbi Shqipërinë e shqiptarët, nga viti 1879, siç ka thënë kryetari Zoti Gura, u përktheu nga Mehdi Frashëri në vitin 1935. Fjalit qendrore të këtij manifesti janë padyshim ato që citoj si pas përkthimit të Mehdi Frashërit. S'ka dyshim se janë armiq të perandorisë otomane ose gjend që nuk njohin thellësisht as njësit, as zendit, ata që kanë shtrirë në mendimin e disave idejnë se populli shqiptar sot për sot dëshëron të ndahet nga perandoria dhe që kërkon një kombinezon i cili mund të verën në gjendje të vetë së ndohet në një forma autonome. Nuk pahet gjë ma e rëme, ma e padrejtë. Fundit komtes në këtë veprimtari promovuse ishte ajo e profesor doktor Seit Mansakut, përkthyesi të njërës prej veprave.
Profesori ndaluar kishte zgjedhur për temë etnogjenezën e shqiptarëve dhe të gjuhës shqipe në veprën e Pashkovazit.